Dëgjues të respektuar, ju përshëndesim nga Kërqova. Pjesë e emisionit Ritmi i ditës. Kësaj radhe është një arsimtar shumë vjeçar që ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në arsimin shqip në rajonin e Kërqovës dhe një krijues letrar, autor i 7 veprave të botuara deri më tani. Është ky Bajram Çeliku, të cilit i dëshirojmë mirëseardhje në emisionin tonë. Zoti Bajram, mirë se erdhe në emisionin Ritmi i ditës. Mirë se erdhët edhe ju në këtë shtëpinë time këtu, edhe ju dëshiroj një ditë të këndshme. Do të doja të flasim fillimisht për veprimtarinë tuaj në fushën e arsimit. Keni qenë një arsimtar shumë vjeçar, i angazhuar në shkollën e Cërvicës, por besoj edhe në shkolla tjera. Si ishte atëherë arsimi fillor dhe ai mesëm këtu në komunën e Kërqovës? Ju keni filluar, besoj, shumë herët, jeni kyçur në procesin arsimor. Unë jam në arsimtar që nga viti 1975, edhe punësimi i parë imi ka qenë në Zaja Steqe. Kam zëvendësuar një mësuese atë kohë që ka qenë në lindje, edhe atë një gjizvetor 75-76 i kam bërë në Zaja Steqe. Pastaj, në 76-77, kam diplomuar në Akademinë Pedagogjike të Shkupit. Në 77-ën u punësova në fshatin tim Cërvicë, edhe 78-ën, gjyqëtori i parë, deri në 13 janar, kur merr thirrja për ushtri, edhe 78-ën e bëra si ushtar në Beograd. Edhe 79-ën kur ktheva, kam punuar si mësues në fshatin Strelc, aty, edhe aty një 2-3 muaj, se ishte edhe në shërbimin ushtarak, ai arsimtari para meje, edhe ai erdhi në isha detyruar të lëshoj vendin, edhe pastaj shkova në Zvicër pak, nga gushti deri në dhjetor, në janar u ktheva, u hap vendi punës të në shkollën fillore Sanda Shterios këtë Kërqovës, ku prej, më thënë, 8 vjetës, 3 mars 8 vjetës, deri 2018 kam ushtruar detyrën e mësuesit në shkollën fillore Sanda Shteriovski këtu në qytet Kërqovës. Një periudhë gjatë me këto sfida? Po, me sfida. Të sistemit atërshëm? Me sfida në sistemin komunist, edhe pse edhe ne ishim atëherë të detyruar të pranohemi me zor në antarësohemi në Partinë Komuniste Jugoslave. Mirë, po përsëri e kishim vështirë. Për ndryshe të presionin nga puna, po? Po, shkojnë në kot, bëjnë administratën, ishim të vendosur, punojnë për nxënësit, mirë po... Evidenca pedagogjike me dhe mos në gjuhën Maqedone, edhe Shqip, edhe Maqedonisht para, te regjistrit andajmë atë grafën në Maqedonisht, po Shqip. Edhe masa Shqip, parë dhe masa, ke gabu Maqedonishtën, nuk e njoh Maqedonishtën, se ke shkru mirë. Se në Shqip nuk në kontrollonin, vetëm shikonin në Maqedonisht, a i ka bëha ashtu si duhet. Ora, në i për çdo orë, në fillim Maqedonisht, për gjuhë Shqipe. Edhe kishte masa shumë të repta, shumica e arsimtarëve u larguan, morën në Amerikën e Zvicrën, unë mbeta me shoh, edhe kur ishte më vështirë lufta 2001-shit, kur nuk dijeshte, në thënë, epilogu nuk e di, ishte nxënësit, shkojmë në shkollë aty, nuk e di ma do t'i shpëtojmë nxënësit, se mund të kishte organizata terroriste këta të Maqedonëve që mund të na sulmonin, pa kontroll, edhe mund t'i merrim qafet e nxënësit. Mirë po ne qëndronim aty, jetën do t'a japim, fëmijët do t'i edukojmë, do t'a japim arsimin, edhe të bëjmë punën tonë, atë detyrën që shkishim. E përmbyllët në nderë procesin edukativ arsimor? Pranuam edhe kosovarët, kur ishin edhe nxënës kosovarë, i pranuam edhe ata kur ishin ata gëzuesi i kosovarëve, i merrnim, i mësonim, i mbanim në gjy edhe në shtëpijat, para në shkollë, unë kam pas shumë nxënës kosovarë, që sot e kësaj dite ndëgjojnë nga Zvica, thot mësues,
Keni kontakt, vazhdoni. Kemi kontaktet mësues, faleminderit këtë punë që kanë bërë kërçovarët, për ne kosovarët, në atë periudhë shumë të vështirë. Ajo nuk mund ta përshkruajmë. Vetëm të shohim kur të vish në Zvicër, të shohim duam, na ka marrë madhe dhe kam shkuar gjatë promovimit të disa librave që kam pas përpara. Kanë erdhur, më kanë përqafuar sikur ato fëmijët e mi. Zoti Bajrami përmbyllët kapitullin në procesin edukativ arsimor, u pensionuat, ju jeni autori 7 veprave letrare. Po, para pensionimit. Botimi i parë. Botimi i parë ka qenë para pensionimit, ajo është Parisi i vogël. Ishte Parisi i vogël, po, aty lindi ideja që Cërvica në përshekuj. Parisi i vogël, Cërvica në përshekuj. Se ne në Cërvic, për shemullin, gjithmonë thamin, Cërvica është e bukur, sikur Parisi i vogël, më thënën, do shte nuk është Parisi i matë në gjanë. Gjithë fshatër tjerë për Cërvica se kanin, prej ku je prej Parisi të vogël. Rrethi, rruga që qarkullon si këte Parisi aty në rrethin Cërvicës, është një pasqyrë e Parisit të vogël, në thëse gjithë rrugët bashkohen në mesat. Edhe mu, këta të Zvicrës, edhe këta të të fshatit, ta kemi lutur shumë autor që të shkruan dikush për Cërvicën. Nuk ka kaloshja i gjajin për tim, ta shkruan poezi, shkruan për ti, ama me këto po unë nuk ka marrin, nuk merret. E kemi lutur për shembull dhe ai Ilmi Veliunin, edhe ai të shkruajnë. Mirë po, asnjë nuk i futet asaj pune, se kërkohet një kërkim gjurmim. Ka një përfshirje përbajtësore në këtë libër. Gjithë e gjithë, të gjitha. A mund të themi shkurt për të gjitha që do, të tregoj tashin. Edhe lindi thashun, do të provoj, ta bëj, nuk kam bërë. Nuk kam bërë, do t'i futem kësaj pune, ta përmledh, kam njohuri pak sa do kudo, edhe fillova nga antika. Përshiva të antikës, thënë para 4.000 vjetë, të dhona historike para 4.000 vitesh, të ilirëve të parë që kanë banuar të fisit të penestve, se penestët kanë jetuar në teritorin e Kërçovës, po edhe të Dibrës e Knejin, deri në det kanë dalë, penestët, të parët e tonë. Edhe unë e fillova një historikun e lashtë. Pastaj, morra historikun të arsimtarëve, cilat arsimtarët e parë, si ka rrjedh arsimi, pastaj ato mësuesët e parë, bujqësia, zanaetet që janë punohu, i dhash ma shumë rëndësi, trashëgimisë kulturore, sporti, kultura, pastaj sportin atë ke gjithë sportit, kulturën, edhe kështu shumë gjëra që nuk ishin të shkrume, që dieshin bashin në popull, nuk ishin të shkruajtur. Edhe unë dal nga dal. Ju si keni pas edhe një huri të përgjithshme për fshatin, edhe për sportin, sepse edhe vetë keni qenë sportist. Antar, sportist edhe themelus i klubit bashkimit. Klubit të parë shqiptar në Kërçovë, bashkimi, klubit futuristik bashkimi. Unë edhe me shok, jo veç unë për tin, po mas shumë ti me shok, edhe me rrethim. Se kim pas për krahje dhe nga gjithë rrethina, gjithë fshatrat. Ishte i klubi suksesshëm, ishte klubi suksesshëm, ndër më të suksesshmit në komunën e Kërçovës në 76. Në periudhë shumë të vështirë të funksionimit. Para 50 vitesh, kur kemi themeluar ne, bashkimi ka qenë as i klubi që është matin me klubet më të mira. I kemi fituar të gjithë klubet më të mira, edhe na përdokun 2 herë, një ligë më të lartë, 2 herë kemi fituar me stadiumit Kërçovës. Këto ekipet tjera, atërdarën e tajmishtit, 6-2, Kopashkën, 5-2, ekipet më fort, Termoelektranën, Tero, 5-1 në stadiumin e Kërçovës aty. Kërçova mund të kishte 2.000-3.000 vetë në stadiumin e Kërçovës, kur kemi luajtur lojën e 5. Kemi mund Bukojçanin me gjithë seli gostivar na ka erdhur në Bukojçan, vetëm të fitojmë shqiptarët. U mblodhëm ne të gjithë ato, edhe i mundëm 4-0 në Bukojçan, kemi pas sukseset të jashtëzakonshme, pastaj në Gostivar, kemi rujt në Forin të Gostivarit, kemi pas edhe me Korabin, kemi pas atë gjë të luajmë kështu. Zoti Bajram, pjesë e këtij libri janë edhe shumë çështje të tjera që
trajtohen në mënyrë të veçantë, siç është kultura, trashëgimia kulturore, veshja, vallet, këngët burimare të kësaj ane. Të gjithë vallet burimare, edhe me emra pak të më të cilësuar, për thënë, se kanë dominuar në atë kohën. Cerveca ka pas ndër këngëtarët më të mirë të kohës, që i ka njohur edhe gjithë fshatrat tjerë. E tash për secilin në përgjithësi, se më shumë kam shkruar në librin e dytë për trashëgimin kulturor, më thënë Cerveca Gur, libri i dytë, mas kësaj, libri i dytë, Cerveca Gur popullore, ku janë mbledhur, kanë dashur atë iniciativa ka qenë për 6 më të mirët. A unë i kam bërë 45 këngëtarë. 45 këngëtarë, të gjithë që kanë dhënë kontribut nga lartësia, tuke fillohen Pike Gjaderalla, Gjafer Dauti, e më bisedoj me Abdullah Gjambazi, e shumë të tjerë për tim, ke libri i dytë i kam përfshirë të përshirë, me 170 këngë burimore kërçovare, se para me e kështë e bërë Verbi Aziri, një me 80 këngë. E unë mblodha, në fshatët ti me shok, mblodha 170 këngë burimore që edhe sot e kësaj ditin mund të shërbejnë gjeneratës e re të këngëtarëve, edhe gjeneratën e re, deri në gjeneratën e re, edhe gjeneratën e re kam përfshirë, edhe këta të funit, deri të Abdullah Reçku për te, edhe për atin, kain, me gjithë ato cilat kanë ka këndu, cilat vëldën, mundin e ti atë për si temin, trashëgimin që ka marrë nga të parët. Vazhduat me librin e tretë. Libri i tretë ishte, nuk e kisha ndërmend që ta shkruaj, mirë po kisha shumë kujtime nga Gjyshim, i cili ishte një rrëfyes i jashtëzakonshëm në odën e burrave, gjatë darsmave. Rrëfente, rrëfime nga lufta nacionale. Minqeliku që të qenë, të kenë, që ky është me kalin këtë përshin, bënte rrëfimet. Ato rrëfimet u shkoj i mbaja mend. Edhe thash, do të shkruaj disa nga ngjarjet më kështu interesante që duhesh të dihet. Aty ishte edhe busti i Skënderbeut, i vendosur në 1943 në Kalan e Kërçovës. Ai rrëfente, që ka qenë aty pjesëmarrës me Fazli Biserën. Edhe gjithë fshatrat janë mbledhur kur e ka menduar pushteti shqiptar në 1922-23. E këta kanë qenë aty. Edhe ai rrëfente, po unë gjeta edhe të fotografitin që janë thojë mësuesit e parë që kanë vinë. Edhe thash të shkruaj për atë. Pastaj kishte një luftë atje, lufta e Klenecit 1943, ku forcat jugoslave në krye me malazezët ishin vendosur në fshatin Klenec. Balli kombëtar me 2 failat më thënë, me gjithë trimat kërçovar, shkuan atje. Edhe i shkatërron thënë, të gjithë i lanë të vranë me ndihmën e malësisë tetovës. 80 tregon të Gjyshi, 80 me automatik, për mbas në Klenecin nga Sharri, u dalin pas edhe deri në 1. Gasin thënë se kanë dhënë deklaratë se kemi çliruar Kërçovën. Vazhduat me një titull tjetër që e keni botuar një përmbajtje shumë interesante. Pa. E libri i tretë, më thënë, si zhvillimi i katërti, është për sportin. Ra sportin, kjojnë, Kërçova me rrethin në sport. Do të përshkrim edhe përveç bashkimit përfshihen edhe klube tjera. Të gjithë fshatrat janë. Të gjithë fshatrat kanë marrë të dhëna nga të gjithë fshatrat e Kërçovës. Kush është marrë me mundje, më thënë çdo fshat, kush kanë luajtur futboll, kush kanë marrë me volejboll, të gjithë sport, edhe këta, edhe lojën e shahut, edhe lojën e ty në lojrat tjera që kanë luajtur. Për çdo fshat ka një të dhëna për çdo fshat. Nuk ka, s'ka mbetur fshat që nuk ka përfshirë. Që këtu për shembull një fshat, për shembull që hiç s'ka qenë, fshati Premtim ose Premkin, të gjithë kush ka qenë këto. Këto kejnë fshati Novosel, fshati i ri Novosel. Këto është për shembull fshatin Kastriot, kush kanë qenë, që ka qenë, të gjithë të i ke, gjithë fshatrat i ke këtu ke libri i 4. Janë 2 tituj kushtuar lëvizjeve kaçake.
ku natyrisht vjen pas, kjo lëvizja e ballit kombëtar 42-43, kjo është ai libri tjetërin, ku janë të gjithë dëshmorët që ka ra gjatë luftës së dytë botërore, dëshmorë shqiptarë, që ka ra me automatik në dorë, me pushkomitrales në dorë, për shlirimin e Kërçovës, edhe 44 më thënë që kanë luftuar deri në Qafë, edhe kanë ra dëshmorë me armë në dorë. Aty ke edhe për Mefailin e Mat kushtrimin që ka dhënë në Zabel, ku thotin me fjalët. Të gjithë këto të bazuara në rrëfimet e gjyshit tuaj, apo? Rrëfimet e gjyshit tim nga lufta nacional çlirimtare, pra. Rrëfime origjinale që flyrë origjinale, por ka marrë të dhëna edhe nga shumë fshatar tjetër, për rranja e për shembull kemi atë të këtij Habib Kaleshit, rënja heroike e Mefailit Madh, rënja Mefailit vogël të shpella e gurit atje drurit ka qenë atje në Pikollar. Pastaj rënja heroike i Mer Bllacës në fshatin Qafë me Demir Qafën. Pastaj ka rënje heroike këto Ramazan Mislim Dauti, Bekzat Vuli i Zajazit, Halim Mangupi, vrasja e Dervesh Llokaçit, këto për tjetër edhe ato burgimet kajte. Të gjithë janë këto, kanë përfshi me materiale të dhëna nga familjarët, po edhe nga historia si shkruajnë, por më së shumti nga familjarët e vet tregojnë se si ka qenë ngjarja origjinale, për shembull. Ka marrë të dhëna, ka shku fshat në fshat, familje në familje. Edhe këto të dhëna ju kanë shërbyer edhe për të shkruar një libër tjetër që u dedikohet kaçakëve. Ma vonë, mas këtij vjen më njërin, mas këtij vjen kaçakët e Kërçovës. Kaçakët e Kërçovës, mas kësaj, mas këtyre, tash pse mos shkruaj edhe për ata meritojnë, të gjithë kanë luftojnë vetëm për interesin e popullit shqiptar, vetëm për Kërçovën, të mbrojnë Kërçovën nga serbët të cilët në atë kohë me çdo kusht shkatronin, çdo gjë shkatronin, e lenjin pasoja, e këta dulën, ka Lozhdani, Lazami, para atyre kaçakët, danë që vrasjen e Dançelikut, vrasjen e Sefer Zajazit me Jordan Piperkën, ato që një ngjarje origjinale shkruhet më thënë se si ka ndodhur krengritja, thënë 1903 që e quajnë këta krengritja e Lindenit. Ajo në të vërtetë unë shkruaj atje për t'ia të kundërtën, që e kam gjetur në faktet historike, sa nuk ka qenë krengritje, por ka qenë një terrorizim i popullatës shqiptare, skenar, se kanë qenë kushtikisein, janë turq, fshatrat shqiptare që janë turq, edhe luftojnë kundër Turqisë. A kanë ndjek fshatrat shqiptare si Sopin, këtu në atë Serbianit atë Staroeci në për tjetë, gjithë me prejarët e shqiptare, a janë turq, edhe ju kanë fut zjarin. Se këto thuhet atë më rëdhën se Jordan Piperka, edhe Sefer Zajazi kanë qenë shok. Edhe kanë bë dialogun që mos preken fshatat. Mirë po, ata të manastirit e kanë nxit Jordan Piperkën të vinë të luftuaj këtë në Kërçovë, me Karbonec. Edhe aty kur gjinën ball për ball, edhe ai Jordan Piperka ik me rodhën pin Karbonecës të dalin në Cer. Kanga e famshme. Kanga e famshme për tje, kam edhe kangën aty, kam edhe kangët i kam. Edhe kur kalon atje, këtu plagoset me 5 plakin, thot i Sefer Zajazi, me 5 plak nuk dorëzohet, pa vra Jordanin i gjallë nuk rëzohet, nuk arëzun ka në kalë, deri kur e ka vra në Cer atje, e këthej. Këto kanë ngjarje që nuk i ka kapin, këto historia, a unë i kam marrë, i kam shënu, edhe lexuesit që nuk i din këta, më bëj një falenderim, thot tik, ke bëj një punë të madhe. Janë edhe 2 libra të tjerë që me përmbajtje të ngjashme historike, që ju i keni botuar. Ky libër, që është një grup autorësh, bën për përvjetorin e Emin Xhambas Kërçovës, luftari i parë 1848 që ka bërë kryenngritjen e parë pas Skënderbeut, 1824 në luftën e Sopit,
atje, herën e parë shlirojnë Kërçova 1843, 1824 në Katlanov me Dervish Sarën, Katlanov, luftojnë kundër Hayreddin Pashës e në Mehmet Pash Llatasit. E prej atje në Kosovë deri në Cetinje, zhvillojnë 5-6 lufte. Mirë pa historianët tonë nuk e kapin asë për të, unë i ka shumë pasafën nga gjyshi, nga rëfimet e gjyshit, se edhe e ka pas gjysh, këtë e ka pas gjysh, gjyshi im atë gjysh, edhe nga të dhanët, thotë se kur kthehen nga Cetinja, zhvillojnë edhe luftën e Dibrës, thotë Hayreddin Pash, malet e Dibrës. Këta kthehen prej Cetinjës, i ndihmojnë ati udhëheqësit Zerçanit, Mustaf Sheh Zerçanit, nga Radika, edhe eliminojnë Hayreddin Pashën e shkatrojnë krejtësisht, e shkatrojnë. Mirë po historianët përmesin vetë Mustaf Sheh Zerçanit. A qetën e Kërçovës që ka pas 450 deri 500 vetë, që këtë shkun edhe dhe doktor profesor Vebi Gjemaili, ka shkruajtur edhe Aleksandr Matkoski, një Macedon, që ka përshkruat luftë, edhe një është i Zdunjës, një prift i Zdunjës Goslivarit, që ka përcjellin Kërçovarët 450 deri 500 luftarë. Për çfarë luftarësh? Luftarë të rema që si ka bo nana, se i bin Hayreddin Pashës edhe ja shkatërrojnë Radikës atje, edhe ja qojnë Mustaf Sheh Zerçanit të Drini Zi atje. A i pret në janë, kjo nga janë, edhe aty, kënate e kanë gëma pak se 12.000, kanë me të logore, më vore pashtetën. Kjo është kjo grup autorës këtëjnë, të jemi edhe Kaloshi, edhe unë, është Vebi Gjemaili, Aleksandr Matkoski, e historian të tjere, këtojnë, që kanë shkëtu libër të bashkët, për shkak të përvjetarit tipin, të 170 vjetarit të ishte për tinta, edhe së fonit erth ideja që të shkruet ky libër. Ky doli rastësisht, ky libër. Do të thonë libri i fundit. Ky libri i fundit doli rastësisht. Doli vetëm nga Xhaxhaim Kaloshi, sa ai bën një manifestimin për Xhaderallën. Po. Në te Hotel Kërçova edhe në Cërvejc. Edhe tha mu, e din që shpuna, du të shkruaj për Xhaderallën, me për nuk kom shumë të dhana të je atje në fshat edhe din pak ma shumë të mbledhim anekdotat të Xhaderallës. Tha shumë mirë, i mblodha një 4-5, edhe për mes shkrimit ja qova Kaloshit. Ta shmerri, dhe të mbledh edhe të tjera. Do të mbledh edhe tjera, përveç atin e 5 anekdotat të Xhaderallës, thash së shpejti do të kesa të hulumtojnë, të futen në njerës, edhe të bëj tjera. Edhe i marra unë edhe një 5-6 tjera, anekdotat, edhe banë 10-12. Po ti, qëta 4-5 që mi ke dhënë për para, do t'i marrë, do t'i fus ka i librim. A këto tjerat, mblidhe dhe pak, edhe të bëjmë edhe një libër të bëjmë. Më por përshtypje titulli i këtij libri, Pusia pas Çuke. Që tash do të tregoj për Pusia pas Çuke. Kjo Pusia pas Çuke është një anekdot origjinale e Cërvecës, e cila ndodh një kohë vere. Nuk është me Xhaderallën, kjo do vetëm pak të ndëgjoshin, tregoj për këtin, prandaj kemi zgjedh këtë titull për ti. Gjyshin edhe Dul Abdullah Xhambazi kanë qenë shok të rinis. Kanë shkuar në fush, ku kanë kositje, ka fut kankës në poshtë, edhe gjithë sekretet ja kanë dërguar njëri tjetrit. Sekretet mes që ka pas shok të ngushtë. Edhe një ditë, duke ndajtur aty, i thot ai e nguc Xhaduli. Thotë që puna, min që mrama ku dhe jeshtë, thotë dhe shkuj, thotë dhe vadis. Dhe jo në fush, dhe shkuj se kam prit ai druri i burrave të, ku është ajo të që teqja e Cërvecës. Aty në ndru, janë mbledhur burrat, kam pritur rrendin, për vadit. Edhe ky që të bën një shakajin, me shokun e vetë, ka ditë se të shkujnë, ka të bish, se disa herë ka ra gjyshi me shatin në krah, ka xhamia, a disa herë ka ra pas Çuke. Thënë disa herë pas Çuke ka ra. Edhe i ka të regu se sonte dhe shkojnë pas Çuke do të pi. Edhe ai merr dhe shok, me një du prej kashte, prej thekri, të matë, edhe të shtegu ku ka lu gjyshi, e vendos aty, tuin.
Të shofi njerë sa është me të vërtet ky trim, a shteja nuk shtej, se gjithmonë ka marrë revolën në Bresin, ka shku. Sa ka shku në Foshin, gjithmonë me revolë. Edhe ja vendon dujin, natën ka qenë erët. Shkon gjyshi, ka përcen të shtegu, shef, aty ja kanë zënë rrugën, atë rrugën ku ka kalu, edhe nxjerr revolën, thot, kush jeti? Lira ma rrugën. Ai s'fol. Duj s'ka fol, s'ka fol. Ky 3 herë ja hek vërejtjen. Thot, lisha ma rrugën, se të të ndes, barkun të të ndes. Nuk lu, edhe ja lishan. Revolverin. Kër e shan revolverin, duj 20. 20 duj. A gjadulli me ata shokët që kanë bë mahi, shaka, kanë qëndru një gradesht dhe me një për tjetë ati si temi këto me ferrajn, qëti. Kanë dhe në qeshin. A, thot, ju ma këni ba, thot, dilni këto se u vravajn, aman min që thotin, aman e minin, o njëm dulli, shëqyot për ti, po deshin të pravoj ma shtej me të vërteta, nuk shtej me të vërtetin. A, thot, do të vrejt një. Ma më shi dëfto, më s'këton dam të vrejt një në juve, që është e njëtej, e që kjo është e pusia pas prezentohet në kuadrët e ti e librit. Shkurt, ju lutem rreth përmbajtjes së librit. Ka shumë, këto janë, shumica janë anekdota të Gjaderallës. Ka anekdota, për shembull, edhe të tjera. Kemi, për shembull, aty kam një anekdot që thuhet konfliktin mes dy fshatrave ndërkohë me ishte më i vogël. Konflikti mes Garanës, me Kolibard, edhe Kolibceveca Kolibard, po dhe Garanës me Shutovës. Kokë më kokë në banjin, kur dalin kokë më kokën, kështë më i forti, edhe kjo i Garanës kokë vogël, ja skuqat në balën, përte ja bërë gjëmuqkën ati të Shutovës, ta thot, nuk e kimi me gjuri, se ta i thonë gjuri, pa thot, qëfar gjuri, thot, kokë më kokë u vramë për tjetërin, ata ka pas edhe njërës, thot, dhe që, a pa atë bekishe në i, ju, thot, kokë më kokë u vramë për ti, ka dishe, kam edhe nga jeta ime. Nga jeta ime, ka një pjesë edhe nga jeta ime si biografi personale, që kam pas edhe unë disa konflikte që kam pasin, ku kam qeni përjashtu në gjimnazin e Kostivarit, ku kam plagos një profesor Macedonasin me thejk, kam pas disa incidente, si të rikshë ku në mlinë për atë smundjet e Mariola, në merin e tren, edhe disa nga fëmëria, thëmi gomarin, kër e kam kapur për bishtin, e kam hangër atë shjelmin, i thamë gjyshit më ka vra Shahini kogë, thamë as më rejnë, kaloshi edhe i rrente, se ishim bashku, thëtë kush e vrau Shahini, thëtë aj nuk e qanë kampën, unë lavroj, thëtë kini bone i bela, thëtë ki belagji, trekoj disa në të rinis, disa që kam bë disa akcidente, ku disi teme disa nga jeta ime, edhe ka shumë legjenda shqiptare. Legjenda shqiptare me karakter edukativ arsimar, më thënë, se si reja, thënë, i bën sajgi i vjerës. Respekti edhe jo respekti. Se si mësuesja, e cila ka mësu një nxënës dhe bie një kohë në kriz, bie në spital, nxënësja e cila është bë mjeke, ja shpëton jetën. Ka për shembull një fëmijë tjetër ku në aksident familjar, i vritet baba e nana, baba e nana, edhe një njeri kalimtar e shpëton jetën. Kur vjen ky të vdesi, kur bie në pleshëri, ajo që të cilës ja shpëtoi jetën në atë aksident automobilistik, ja shpëton këti jetën, e mira, kthehet me të mirë për tjetë, e ka edhe gjëra tjera legjenda shqiptare për tjetë shqiti. Kush i ka lexu? Vazhdoni të jeni energjik, keni vullnet për veprimtari krijuese. Çfarë mund presim gjatë periudhës që vjen? Do të kemi botime të reja? Pa unë jam duke përgatitur tash se shoh që fort pak Kërçova ka si punimesh, më thënë, historike, nga antikiteti, më thënë, nga koha para erës tonë, kur edhe shkatërimin e kalas fortesës së Kërçovës, nga ana e Perseut mbretit të Stuberës. Stubera, në stopi nga Velesja tjena taun,
229 para erës sonë, i cili sipas shkrimeve të Tif Livit, po libit grek, një historiani grek, edhe Kristof Rashëri, thonë se Perseu e shkatërroi Uskanën, edhe me Robrit që i morri, i aqoi mbretit Bardhyl në Shkodër. E kishin bërë takimin të gjindën në Shkodër, mirë pa ata nuk u gjetën në Shkodër, u gjetën në Lezhë. Takimi u bë në Lezhë, se Bardhyli është munduar, më thonë, që t'i bashkoj trojet ilire të gjithë së bashku në luftë kundër romakëve. E këto edhe ka dhe shumë rrëfime mbretin e parë, Sirra, i cili ka qenë blëndër i djalit të lekës së madh, Aleksandrit të Maqedonisë. Përfshirë edhe pjesa e mëvonshme edhe pjesa e mëvonshme e historisë, më thënë, në Turqinë, pjesën otomane. Pastaj përfshirë në mbretërinë jugoslave, mbretëria jugoslave serbo-kroate slovene. Pastaj edhe në formimin e shtetit të ri Maqedonës, në Jugosllavi, në kohën e Jugosllavisë, e më vonë do të përshkruhet, më thënë, se ende nuk ka dalë libri. Transicioni politik pas viteve të edhe ditët e demokracisë, më thënë, me fitimin më thënë 2013 të komunës së Kërçovës nga Fatmir Deari, Bashkimi Demokratik, më thënë, kur Kërçova u bë përsëri pjesë e pandarë, sikur Shqipëria pasoj sa vite, më thënë, bë meti në dorët e shqiptarëve ra përsëri. Mirë po, edhe kap edhe fondin e kësaj demokracisë, deri në humbjet e vitit të kaluar, kur shqiptarët ja kthyen shpinën të mirës. Një Fatmir Deari, një partije demokratike që themi Taliut, bëri shkollën në Cervejë, shkollë të madhe, bëni rrugën, thënë prej të Kësolla e Kremit, themi ne deri te Varrezat, bëni ujin për vaditje për tje, edhe më mrapa nuk dolën në votimin që t'japin për krahje. Një përmbledhje e fakteve gjatë historisë. Po edhe u mundova që të jap edhe këtë fundin e për vazhdim do të alem të rive. Ata që se marrin pak diçkajin, nga unë mësojnë, edhe shtojnë pak ma shumë, do t'jetin me i atëherë. Ky në fakt do t'jetë edhe mesazhi për gjeneratat e reja, për studiusit e ri, që ta përfundojnë këtë edhe t'i japin një pasqyrë, ashtu si meriton Kërçova, edhe kështu me radhë. Zoti Baram, unë ju falenderoj për kohën që datë të jeni së bashku me ne në emisionin Ritmi i Ditës. Faleminderit shumë për vizitën, edhe faleminderit që më ndëgjuat, që më dhatë kohërin pak të prezentojnë, ndoshta të publikuin, të shohin thënë se qëfar kam bërë unë, edhe qëka duhet të bëjnë tjerit për masin, se unë jam një mësus, nuk kam qenë një historian për shembull me doktoraturë kënë, me për këtyne këta të ri që vinë pasi, do të kenë baza se tash ndryshe këta të rritë, mund të bëjnë pak ma shumë bëjnë, se këm bë unë kam bë pak, a këta le të bëjnë pak ma shumë le të bëjnë. Unë ju uroj shëndet e suksese në tavme. Faleminderit, shumë shëndet paçi, e jetë të gjatë. Shikues të respektuar, kjo para ishte biseda, intervista me zotin Bajram Çeliku, arsimtar shumë vjeçar në shkollat me mësim në gjuhën shqipe të rajonit të Kërçovës, por edhe autor i 7 librave për të cilët ne u përpoqëm që të sjellim në mënyrë origjinale përmbajtjen e këtyre librave. Unë ju falenderoj për